Kreu i Konfederatës e Sindikatave të Shqipërisë, Kon Nikolaj, në një deklaratë për mediat nga Durrës paraditën e sotme, është prerur se autoriteti portual Durrës po mbahet peng nga disa segmente të caktuara politike të qytetit bregdetar. Konfederata e Sindikatave është tërësisht e vendosur për ta ndjekur këtë çështje edhe në rrugë ligjore, tha Nikolaj. Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë shpreh sot përpara publikut të Durrës një shqetësim të saj në lidhje me marrëdhëniet kontraktuale me autoritetin portual Durrës. Ka prej muesh që Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë ka plotësuar tërësisht gjithë kushtet ligjore për nënshkruar një kontratë kolektive për punojësit të kësaj kompanie, por fatkeqësisht disa segmente të caktuara nga kompania dhe veçanërisht zyra e shërbimit kombëtar punësimit Durrës dhe segmente të caktuara politike këtu në Durrës, të cilat vazhdimisht përpiqen të ushtrojnë pushtetin jo nëpërmjet demokracisë, por nëpërmjet dhunës, por përpiqen të mbajnë peng autoritetin punëtual Durrës për nënshkruar kontrata kolektive punojësit. Kryesindikalisti ka paralajmëruar se po përgatitet një dosje e cila do të dërgohet në SPAK dhe do të përmbaj shpërdurimet e kryera nga disa institucione kryesore në Durrës. Konfederata e Shqipërisë është tërësisht e vendosur për ta ndjekur këtë problem deri në fund, jo vetëm me rrugë ligjore që të cilat tashmë ka nisur, por edhe me rezistencë demokratike në përputhje plot me ligjin për grevën, në përputhje plot me kodin e punës dhe në përputhje plot dhe me kushtet e protokollit të COVID-19. Ne nga java që vjen të ndërmarrim një sër aktivitetesh shtrënguese, protestuese në autoritetin portual Durrësit dhe në gjithë ndërmarrjet e Durrësit, ku një lloj bande ekonomike po përpiqet të shkatërrojë lëvizjen sindikale. Për këtë ne po përgatisim një dosje të veçantë edhe për SPAK-un në lidhje me ujësillsin, me Bashkinë e Durrësit, me ndërmarrjen e gjelbërimit dhe pastrimit Durrësit e tjera, të cilat prej vitesh po abuzojnë me fondet e sindikatës, po abuzojnë me drejtat e punëtorëve dhe e kanë kthyer lëvizjen sindikale këtu në Durrës në një shesh betejë të klaneve politike dhe të klaneve ekonomike të Durrësit.